Zoti Bashkimi Komend, duke qenë nga ambasadorët e negociatave sot, është bërë progres drejt dakordësisë për administrimin zgjedhor. Ka mbetur një çështje pa zgjidhur. Dua t'i siguroj shqiptarët se opozita e bashkuar do të bëjë gjithçka për votën e lirë dhe të ndershme. Ju faleminderit. Topi Zoti Basha është në fushën tuaj. E ka ardhur në Shqipëri. Çfarë?